Vetëm dy ditë më parë nga Dubai u pan pamje ku antar të qeverisë këshilltar, por edhe biznesmen të njohur të vendit tonë konsumoni një darkë e cila është bërë objekt bisede apo analizash, jo për faktin se po konsumojë një vakt në një restorant shtrenjtë të njohur, por për qëllimin e kësaj vizite dhe pjesëmarrësve në këtë udhtim. Në datën 30-tor, Parlamenti i Shqipërisë miratoi një ligj për bashkëpunimin ekonomik mes qeverisë së Shqipërisë dhe asaj të Emirateve të Bashkuara Arabe. Në nenin 6 të këtij ligji përjashtohen nga prokurimi publik të gjithë projektet që do të financohen nga kompanitë arabe në vendin tonë. Disa mund ta interpretojnë si një hapësirë ku qeveria gjen të drejtën të bëjë pazare me kompani nga Emiratet e Bashkuara, pa asnjë kontroll dhe pa asnjë përgjegjësi ligjore, por ndërkohë mund të ketë dhe interpretime të tjera. Në reagimet e pakta që janë bërë deri më tani në rrjetet sociale, kjo vizitë është argumentuar me qëllimin e investimeve, siç pam dhe nga materialet informative pak më herët. Me ekspertin ekonomis Albert Gajo, ne do të flasim këtu në studio për këtë temë dhe do me thënë e nësaj. Mirëmbrëma, zotë Gajo, kënaqësi që jeni në këtë bisedë këtu në CNN. Intervista e parë për këtë vit, uroj të gëzuar stafit të CNN-it. Shumë faleminderit. Ligji që përmendëm në hyrjet bisedës sonë, në gjykimin tuaj, çfarë do me thënë e ka në raport me këtë vizit të zyrtarëve tanë? Ky është një paragraf që i cili shtohet amullisje kështë shkryuar në Shqipëri për bazën ligjore në cilën janë hartohen kontratet koncesionare. Është në kundështim me legislacionin shqiptar, por edhe me legislacionin në cilën ne jemi bërë pjesë tashme me mërveshën stabilizim e asociimit, sepse përjashton kompanit të cilat normalisht ne duhet jemi të hapur në garat të tila që janë kompanit e evropiane. Pra normalisht shumë lehtësisht nga Komisioni Evropian mund kërkohet më vonë që ky ligj të abrogohet dhe të gjitha kontratat që realizohen në përmjet kësaj të penalizohen për shkak sepse janë përjashtuar, kur ne kemi marë angazhime me marrëveshjen e stabilizimit asociimit që do bëjmë tendera dhe prokurime të hapura ku tëftohen në garë të gjitha kompanit të cilat janë eligible për të marrë pjesë në një nëmër gare. Pra, unë mendoj që është pjesë e një bazë ligjore në Shqipëri e cila do të mundësoj artimin e një kontrate që jo vetëm do tjetë e kushtushme, por që kryon shumë pikpytje dhe në realizimin e tyre në virë shmëri. Pasi neve nga eksperiencët që kemi pasur, posudhe se gjitha loj kontrata që janë realizuar në mënyrë shumë të trumpeta ose me shifrat të tila, të gjitha posudhe se kanë dështuar, aq më tepër që ne jemi në i periud që realizimi kësaj kontrate do të realizohet pas disa muajsh kur dhe qeveria nuk do tjetë dhe në mandati kësaj nuk është i përcaktuar pasi do tjenë zgjedhjet në muajnë prill dhe nuk është normale për një periud ka shkurtër të mere në angazhimet të tila të cilat do të takojnë periudave të tira të arshme. Aq më tepër për faktin që kjo kontratë do të realizojnë ndryshimit të vetë funksionimit të portit të Durrësit, pra do të kthej portin e Durrësit me sa kam dëgjuar edhe sot nga intervista që bëri Ministra e Transporteve, do të kthej nga një port industrial, do të thonë që për punimin e malëve dhe të pasagjerve, në një port turistik. Kjo gjë faktën në DNA-n time nuk është shprehur në asnjë strategji kombëtare kur të përcaktoj mirë funksionimin e porteve, sepse çdo lloj ndryshimi i tillë, kur portin kryesor të Shqipërisë ose pikën hyrëse të Madhrave, ku bëhet përpunimi më i madh i Madhrave, ta transferojnë në një port tjetër pa një lloj pa një strategji kombëtare që duhet lidhi strategjinë rrugore, kurudhore dhe mënyrën se si do të funksionojë ky lloj porti në të ardhmen, ai bëhet brenda ditës kthehet në një port jashtëm. A është një marrëveshje e tillë pra mund të prevaloj përtej faktit që nuk kemi një strategji kombëtare? Kjo është logjika e parë, sepse pungesa e një logjike do të bëjë që funksionimi i portit në një port tjetër, kur nuk mbështetet me një strategji se si do të lidhet ky lloj porti me rrugët kombëtare, si do të lidhet me rrugët ndërkombëtare dhe si do të bëhet përpunimi këtyre mallrave, çfarë hapësirash do të krijohet. Dhe pa një logjikë të tillë, ti nuk mund të shkosh me një të rënd të lapsit ta zhvendosësh këtë lloj porti brenda 2 ose 3 vjetësh në një hapësirë tjetër. Dhe në rast se këto nuk realizohet, atëherë nëse do të shkruhet kontrata siç po shikohet që do të shkruhet, atëherë Shqipëria do të shkojë përpara penaliteteve sepse nuk do të realizon një kontratë të cilën ajo premtoi se do ta realizonte. Pra do të vinte në dispozicion hapësirat e portit industrial, sepse nëse ky port ishte pamundur të realizohet atje ku është premtuar, sepse nuk është bërë një studim i saktë dhe nuk është bërë një strategji kur të përcaktoj këto, atëherë ne që në këtë moment kemi pika shumë të veçanta pikpytjesh në të cilën ne do të shikojmë që dhe kjo kontratë do të përfundojë si një pjesë e madhe kontratave tjera në një arbitrazh. Por problemi këtu, duke lidhur me ato darkën që thatë,
Është edhe në fakt këtu me sapo ju ndjek dhe ato se çfarë po thoni ju dalin pikpyetjet se kush i negocion dhe kush duhet të jetë i pranishëm në marrëveshje apo kontrata të tilla. Pra. Këto janë përveç faktit që kjo lloj kontrate po kishim zotin Ahmet sipas asaj videos dhe zonjën Balluku, pra kush duhet të jetë në këtë? Pikërisht në logjikën normale të kontratave koncesionare, po jo sipas ligjit shqiptar. Se ligji shqiptar i lejon këtë lloj hapësirash, se ka përcaktuar Këshilli i Ministrave si autoritet i cili bën negocimin dhe miratimin e këtyre kontratave, po normalisht ato do t'i bëjnë institucione që nuk kanë konflikt interesi. Do të thotë, nëse është një ministri që ka administrimin e portit, siç është Ministria e Transportit, ajo nuk do të jetë pjesë e negociatave. Pjesë e negociatave do të jenë ministrit e tjera të linjës, siç është Ministria e Financave dhe Ministria e Drejtësisë. Sepse ministria që bën administrimin duhet të bëjë projektin e fizibilitetit, duhet të bëjë strategjinë, duhet të përcaktojë se cilat janë standardet dhe kushtet që duhet plotësojnë kompanit dhe çfarë lloj investimi dhe çfarë natyre duhet realizohet. Diskutohet në terma teknik një herë, më pas në terma financiare. Pastaj është një ministri tjetër ose një institucion tjetër, dhe që në logjikën normale siç e parashikon dhe ligji shqiptar, që do të jetë një ministri që bën negocimin, ashtu siç bën privatizimet i bën Ministria e Ekonomisë dhe Financave, edhe kontratën e koncesionarit duhet ta diskutojë Ministria e Financave dhe në atë darkë, nëse ka qenë pjesëmarrës negociator, nuk shpash asnjë negocim nga pikpamja financiare, pra nuk kishte asnjë përfaqësues si Ministri i Financave. Unë nuk e di, ishte darkë Qoka Gjinsh, sepse kishte përfaqësues nga institucione të cilët nuk kishin lidhje fare as me kontratë dhe as me administrimin dhe as me miratimin financiar, por as nga Ministria e Drejtësisë, e cila normalisht duhet të jetë përgjegjëse për aspektet juridike të kësaj kontrate. Pra, nëse ajo është tavelin që kishte ardhur mbas negocimit, mua më duket se krejtësisht e papërshtatshme dhe në një konflikt të mirëfillt interesi, jo se kanë grëndarë, ajo është një diçka tjetër, është çështje etike të njerëzve të cilët në proces negocimi pranojnë të marrin qoka të tilla, sepse mbas darkës mund të jenë edhe dhurata gjatë procesit negocimit. Pra nuk është nga pikpamje etike, por dhe nga pikpamje institucionale, mua kjo krijon probleme dhe dyshime, sepse të gjitha kontratat tek neve krijohen nga një institucion, iniciohen nga një institucion, negocohen nga një institucion, mbikëqyrohen nga një institucion dhe në fund fare dalin probleme sepse nuk ka institucionet të cilat kanë mbikëqyrur këtë lloj procesi, kanë negociuar jashtë kushteve të interesit ose jashtë kushteve në të cilën është bërë projekti dhe pastaj bajnë përgjegjësi juridike sepse edhe Ministria e Drejtësisë nuk involvohet në kohën në të cilën ato bëhen negociata, por thjesht japin një miratim kur vjen drafti në Këshill të Ministrave dhe thjesht japin një miratim siç japin për çdo akt ligjor apo VKM apo ligj. Ato do të jenë pjesë e procesit, jo pjesë thjesht e vendimarrjes në Këshillin e Ministrave, sepse pjesa e vendimarrjes në Këshillin e Ministrave është përgjegjësi kolektive. Do të kenë përgjegjësi institucionale në momentin e negocimit. Pra në momentin e negocimit do të jetë palë Ministria e Drejtësisë dhe Ministria e Financave në përsos dhe jo Ministria e Linjës, e cila është përgjegjëse për administrimin, mbikëqyrjen e projektit në fazën e zbatimit dhe të realizimit të këtij objekti sipas projektit që ajo ka hartuar mbi bazën e një strategjie kombëtare. Nëse kemi të bëjmë me një projekt kaq të madh, pra për shifra 2 miliardë eurosh apo dollarësh, në atë darkë ka qenë i pranishëm dhe një biznesmen i njohur shqiptar, që do të thotë se mund të komentohet apo është paragjykuese nëse do të komentojmë praninë e një biznesmeni në një dark të tillë. Fola në përgjithësi kush duhet të jenë palët negociatorë në palën shqiptare. Pala investuese ose zhvilluese projektit edhe ato duhet të kenë të mirë përcaktuara se kush do të jenë. Pra nëse do të jetë zhvillues një palë arabe në kuptimin e realizimit të projektit, investitori mund të jetë shqiptar ose dikush tjetër, po ai që duhet të jetë dhe që në përgjithësi ka munguar jo vetëm kësaj kontrate që nuk e di nëse se nuk ka detaje për se cilët kanë qenë, duhet të jetë edhe financuesi dhe garantuesi financiar i kësaj kontrate. Domethënë duhet të jetë një bankë me fill të investimesh që garanton fizibilitetin, garanton aspektin financiar dhe garanton që parat që premtohen 2 miliardë tetëmbëdhjetë që janë në shifra të tilla do të realizohen brenda kanaleve të duhura financiare. Sepse në rast të një mungese të këtyre fondeve ose të realizimit të tyre, nuk është e qartë se kush është garantuesi. Në disa raste edhe kur kontratat koncesionare në Shqipëri janë prishur për fajin e palës tjetër, në shumicën e rasteve edhe garancitë që paraqesin këto lloj investitorësh janë garanci fiktive, të cilat vështirë është të rriqen paratë, sepse ka munguar që në fillim normalisht partneri i tretë i palës përkatëse, që është një bankë normalisht investimesh. Banka e investimeve për pjesën më pashme është garantuese, siç e thash, edhe fondet, që fondet janë të garantuara, projekti është i realizuar,
dhe është mbështetur nga pipanja financiare. Në qoftë se nuk janë palët të mirëfiltra edhe nga pala përkatëse dhe që të jenë në shkrues të këtë saj kontrate, atëre përsëri hidhen ndryshime nëse kjo kontratë do të realizohet vërtet, apo ka qëllime thjesht abuziviste që në mbas 6 muajsh, një viti apo 2 vitesh, kur shikohen probleme në realizimin e saj, edhe kjo kontratë si shumë kontrata tjera do të shkojnë në arbitrazhin ndërkombëtar. Dhe ky është një rrezik shumë i madh, sepse qeveria shqiptare e ardhershme dhe publiku do të paguajë taksa nga taksat e taksa paguese, nga buxheti i shtetit do të paguajë shumë më ramëndse, po ti se është një kontratë kaq e madhe dhe që nuk ka ato garanci të mirëfillta që sa mund sikat të përfundojë një gjë në arbitrazh. Po ky është problemi, sepse në pjesën e atyre e më të madhe të kontratave të cilat janë të këtyre përmasave, nëse nuk ka seriozitet në negocim, qoftë nga pala shqiptare, po qoftë nga pala tjetër, ka një shumë të madh dyshimi që do këto lloj kontratash do të shkojnë në arbitrazh ndërkombëtar. Dikush që bën ndikë seriozitet këtu duket se ka boll, sepse po, çohen anëtar të qeverisë, marrin rrugën për në Emirate. Ata janë çogaxhin, në kuptimin në qoftë çfarë do një ministër që s'ka lidhje me një kontratë koncesionare, nuk duhet të përmendëm sepse janë me fytyra. Çfarë do shefi kabinetit të kryeministrit në atë darkë ku s'ka lidhje fare institucionale në atë. Në qoftë se këto ose një funksionar i një bashkisë të Tiranës, me sa kuptova. Pra, unë nuk e kuptoj që të jenë negociator, se po të jenë negociator, kjo do të ishte një skandal i vërtet, që të jenë njerëz që s'kan lidhje fare institucionale me një kontratë të mirëfillt, as më tepër një është. Në qoftë se është një darkë private dhe është organizuar dikush nga një investitor privat shqiptar apo dikush tjetër dhe kanë kaluar vitin e ri apo pas vitit të ri, çfarë janë festimet, është një gjë tjetër, dhe ata duhet ta deklarojnë vetë se ka qenë një darkë private dhe nuk ka lidhje me këtë lloj investimi. Po ti je lidhur me këtë lloj investimi. Ky grup negociator është jashtë çdo lloj funksioni, jashtë çdo lloj logjike, aq më tepër që nuk pështetet as me dokumenta në të cilën mund të paraqiten dhe autoriteti që kanë ata për të negociuar këtë lloj kontrate, aq më tepër që s'kishte asnjë përfaqësues të Ministrisë së Financave dhe asnjë përfaqësues të Ministrisë së Drejtësisë, siç e theksova edhe në fillim, të cilët normalisht duhet të jenë palë në realizimin e këtyre kontratave. Nga komentet që ka marrë të paktën kjo video deri më tani, është komentuar disi shkurt po e quajm nga kryeministri në rrjetet sociale ku edhe u publikua video, në fakt ka një ligj të cilin kjo ngjarje po e cilësojmë kështu e shkel. Është ky meraku i vetëm deri në pikë? Unë nuk e shikoj tamam në këtë, kjo është mungesë etike. Që ta është i darkë me palën investitora që më tepër mendohet edhe si presupozohet që është i darkë një restorant luksos, normalisht një palë serioze nuk duhet shkoj dhe të negocioj dhe pastaj të ulet në darkë, sepse darka në kupton që ka përfunduar procesi, ose kur jeti në negocim me sipër, është një mënyrë që ti të ndryshosh termat në jo në favorin tënd, por në favor të investitorit i cili ta shtron këtë lloj darke. Pra në parim nuk duhet të ketë kjo. Por unë e shikoj më gjerë këtë punë, e shikoj në kompetencin në konceptin institucional, e shikoj në konceptin ligjor. Mënyra se si realizohen këto lloj projektesh dhe këto lloj kontratash krijojnë që në fillim dyshimet e mundshme që nëse kjo kontratë pavarësisht se mund të ketë një projekt paraprak të bukur, por kur kjo nuk është mbështetur me një strategji të veçantë, kur nuk marrin pjesë institucionet e duhura dhe kur nuk kanë një serioritet, hapë që tepër që pala shqiptare në këtë lloj kontratash duhet ketë përveç institucioneve që mund të përmenda, Ministrisë Financave dhe Ministrisë Drejtësisë që duhet të palë në negocim, duhet ketë edhe një konsulencën e vetë juridik dhe financiar, i cili duhet marrë përgjegjësinë që nëse termat e kontratës në rast se do të thyen nga pala kundështare, nuk do të jenë në favorin tonë. Në përgjithësi kontratat duke mos pasur këtë lloj konsulence të mirëfillt nga institucionet përkatëse, siç është Ministria e Drejtësisë, dhe një konsulent i pavarur që nuk ka konflikt interesi me palën negociuese, gjithmonë pastaj kur shkojnë në arbitrazh ndërkombëtar, ato lloj kontratash, nga që janë servisur nga pala zhvilluese, gjithmonë janë shumë të disfavorshëm në palën tonë, sepse krijojnë gjithmonë dizavantazh, sepse ai që në fillim e di këtë lloj pune, mos them që është e paragjykuar që kjo lloj kontrate, si shumë të tjera më përpara, kanë qenë në momentin e lidhjes të paragjykuar që të shkojnë në një arbitrazh. Sepse është ky më sa duket për Shqipërinë një biznes i veçantë, sepse është një histori që ka filluar jo tashti, por ka filluar që në vitin 1990. Pra, nëse nuk e dini, po ju them që kontrata e parë e kësaj natyre, me fjalë fiktive dhe e bërë thjesht për shkuar, është bërë që në vitin 1990. Pra që në fillim të vitit 90, ne më duket se kemi paguar rreth 5 milion dollar, sepse kemi dhënë në koncesion, pili është pikërisht në Durrës, 5 kilometër plazh Durrësi. Gjithë plazhin komunal nga Iliria te Teuta, 5 kilometra, në atë kohë qeveria të tërheshme në vitin 90 e dha në koncesion një firme italiane me premtimin që do ta lironte komplet nga barrakat, nga gjithë ato bunkerët që ishin ndërtuar aty, do t'ja bënte shesh fare dac
firmës italiane dhe ajo do të investonte kaq milion euro të bënte të kthente plazhin e Durrësit në plazh të rinj. Që ishte e pamundur se ti nuk mund të largoje gjithatë mas njerëzit që jetonin aq më tepër që të gjitha ato baraka ju e dini ato kabina plazhi u ripopulluan më një. Dhe ne për këtë thyerje që nuk liruam paguam 5 milion. Pastaj historia vazhdon me kontratat e ishndërmarrjeve bujqësore që ne ja u dhamë tokën dhe u kthyem me Kalivaçin dhe shumë kontrata të tjera të cilat janë realizuar në shumicën e rasteve me qëllimin për të kaluar në arbitrazh. Pra është edhe ky një biznes i veçantë nga shumë firma të neve për gati 30 vjetësh po vazhdojmë të paguajmë kostot sepse ka munguar ajo bazë ligjore dhe vazhdon të mungojë bile edhe me këto ligje që po bëhen, me këtë ligj ja për rrugën shtegut të abuzimit dhe të mos realizimit të këtyre kontratave, po pikërisht të një kontratë të ardhshme që ndoshta do të shkojë edhe kjo në arbitrazh. Në rastin e miratimit të një strategjie për këtë zonë, po e quajmë, pra diçka më të profilizuar, do të kishte pluse apo disavantazhe një kompani shqiptare ose një kompani e huaj, sepse shihen gjithmonë në analizë edhe këto pjesë. Tenderi duhet të jetë hapur e para, e dyta duhet të bëhet mbi bazën e një logjike fizibiliteti të transferimit dhe të kostove të transferimit dhe përfitimit që ka Shqipëria transferimit të këtij lloj porti nga një port që është urban, sigurisht ka logjikën që derisa porti i Durrësit është pjesë e qytetit, mund të kthehet në port i Artësh, por cili do të jetë zënësuesi i këtij porti? Si Shqipëria ka nevojë për një port? Por deri tash i porti Vlora që ka qenë konsideruar për 30-40 vjetësh edhe nga projektet që do të zhvendosen në Porto në Vlorë. Dikur ka qenë projekti që si port industrial dhe i tragedeve qendrat ishte në Vlorë. Ky projekt është rrëzuar, deri tashi nuk është realizuar. Pra, në qoftë se kjo do të realizohet në Porto Romane ku janë vetëm disa është sot vetëm si port karburantash, ai duhet të jetë një studim i fillt, a mund të përballoj gjithë fluksin e të gjithë transportit të madhrave, ka kapacitet mjaftueshme për punuese, sa është thellësia e detit, pra këta duhet ta bëjnë specialistët në fillt dhe jo thjesht me një shikim nga Google-i që mund të realizohet, sepse ai duhet të jetë një studim i mirë fillt dhe mbështetur dhe me infrastrukturën përkatëse. Pra çfarë investime të tjera shtesë duhen për ta bërë këtë, sepse nuk është thjesht ndërtimi i kalatave, por duhet gjithë infrastrukturën rrugore, mund të kërkojë një rrugor, impakti që ka në zonën e banuar etj. Çfarë impakti mjedisor dhe mund të realizohet dhe çfarë dëmës ka nga mjedisi në atë zonë nëse do të realizohet ky lloj projekti, sepse thotë se do pastrohet porti apo deti nga Durrësi, por do ndodhet pjesa tjetër e asaj. Pra, çfarë lloj ndikimi do të ketë mjedis edhe ky port? Dhe pastaj të realizohet projekti dhe pastaj të shikohet mundësia e realizimit nga pikpamje financiare, duke gjetur partner i cili do të ketë mbështetje financiare. Pra, duhet të ketë patjetër një bankë investimesh, në asnjë lloj kontrate. Mua vjen keq se vetmja kontratë serioze që është paraqitur në Shqipëri ajo është rrëzuar, ka qenë ajo për ndërtimin e Kurudhës Tiranë-Durrës me tren elektrik diku nga vitet 2004-2005, e cila ka qenë qeverisë Fatosnano. Fatosnano po që rrëzuar nga qeveria tjetër, u ka qenë prezente në mos gaboj Deutsche Banku. Pra i vetmja kontratë koncesionare kur ishte i paraqitur si PAL edhe një bankë serioze siç është banka më e madhe gjermane. Pra në këtë rast nëse ajo kontratë do të realizohej, jo vetëm ndërtohej Kurudha, ndoshta me 10 ose 20 milionë euro më shumë se ç'mund të parashikoheshin në atë periudhë, por të paktën do të kishim seriozitetin e një kontrate dhe të shërbente si një model për kontratat e tjera. Asnjë kontratë tjetër nuk është paraqitur investitori. Investitori nuk është paraqitur me bankën investimeve që duhet të jetë detyrueshme si PAL. 2 miliardë euro asnjë kompani ka, sado e pasur që të jetë me asete, po asnjë nuk ka cash. Ai patjetër do të shkojë në një bankë dhe në një bankë ai nuk mund të shesë kontratën në momentin që ka realizuar. Ajo pjesë e kontratës duhet të jetë pjesë, banka duhet të jetë pjesë e negocimit dhe të ketë vërtetuar që ky lloj projekti ka mbështetjen e kësaj banke, është fizibel dhe i pranon termat financiare në të cilën ajo kontratë do të realizohet. Është qartë. Zoti Gajo, unë falenderoj që ishim bashkë. Faleminderit shumë.